Ishi dërguar i special i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dialogun Kosovë-Serbi dhe njëherëzi ai që mendohet se pas fitorjes së Donald Trump mund të marrë postin e sekretarit të shtetit apo këshilltari i parë kryesor i sigurisë, Richard Grenell ka thënë se tani në pushtet në SBA, Ballkani Perëndimor do të jetë në fokus të administratës së re. Ai gjithashtu theksoi se Washingtoni e ka obligim ta shtyjë Serbinë përpara. Grenell ka premtuar se të gjithë që jetojnë në Ballkan do të jenë dëshmitar të përparimit të gjithë rajonit, tani që Donald Trump u rikthye si presidenti SBA-s. Kur presidenti Trump më emëroi si të dërguar për Kosovë dhe Serbinë, ai më tha një gjë: shko atje dhe zgjero ekonominë, në mënyrë që të rinjtë të kenë arsye të qëndrojnë në rajon, mos të emigrojnë për punë në Poloni, Gjermani apo Hungari. Presidenti Trump dëshiron që familjet tuaja të jetojnë dhe të rriten në Novi Sad, në Beograd, dhe ju duhet të jeni në gjendje të keni një ekonomit shëndosh, deklaroi Grenell duke shtuar se Amerika e ka për obligim që të vazhdoj të ashty Serbin për para dhe se është e përkushtuar të bëj këtë. Amerika potencoj a i dëshiron një rajon që bashkëpunon dhe që kalëm pas konfliktet e të mershme. E pranoj që nuk i di vuajtjet në për të cilat kanë kaluar shumë nga familje tuaja dhe shpesh duke se Amerikanët janë të pandjeshëm me mesajet e tyre ec për para, ka për zeje, po kur flasim për të ecur për para, sepse ne e duam rajonin, jo sepse jemi të pandjeshëm, potencoi Grenell duke theksuar se shpresojnë që rajoni të kuptoj se ka vlera për të cilat SBA thot se e kaluara duhet të i kaluar. Kjo nuk është për shkak se ne nuk e respektojmë të kaluarën, është sepse ne nuk dim atë që dini dhe ju duhet na falni që ndonjëherë jemi të pandjeshëm, por kjo është për shkak se ne jemi të përqendruar që ta bëjmë rajonin tuaj të besueshëm për nga përparimi, deklaroi ish emisari amerikan.